koment për këtë ngjarje që po, në fakt ne kanë tronditur të gjitha? Kjo ngjarje është sigurisht një ngjarje dramatike e cila duhet na shërbej si një simptom për të parë një problem shumë më të gjerë që ka me këto institucione parashkollore, që ka të bëjë me licencimin e njerëzve që punojnë aty, që ka të bëjë me kushtet në cilat ruhen fëmijët, pra është një thirrje alarmante që i drejtohet në radhë pa shtetit, në radhë dytë prinderve, të cilë duhet të kenë vigjilencën e duhur për kopshtet apo çerdhet ku i çojnë fëmijët e tyre dhe t'i denoncojnë shfaqet që nuk janë në përputhje me ligjin, pasaj sigurisht edhe për njerëzit e sigurisë, sepse unë pash që lajmin që janë arrestu ose janë hapë procese penale. Jo, edukatore nuk është arrestuar. Jo, janë hapë procese penale edhe ndaj disa policëve. Pra në këtë kuptim unë besoj se ashtu siç e tha një nga ato zonjat që folën, që sapo folën, ka këtu një vend për një rishikim rrënjësor të situatës së kushteve në institucionet parashkollore. Duhet të ndodhin ngjarje të tilla që të kemi në reagime masive? Po pyetja juaj ka përgjigjen brenda, sigurisht që jo, por ne tani jemi përpara faktit se ka ndodhur. Ka ndodhur dhe unë do doja që realisht të shihej si një simptom e një epidemie të madhe që kërkon shërim. Dekord, së bashku doja të vijonim bisedën për të tjera çështje po ashtu të rëndësishme, sikundër është marrëveshja e cila është komentuar shumë nga vendi ynë, nga opozitarët këtu, nga qytetarët po ashtu, nga shteti fqinj, nga Italia, bëhet fjalë për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë disa ditë më parë mes kryeministrit Rama dhe kryeministrisë italiane Giorgia Meloni në lidhje me emigrantët afgan, të cilët do të sillen në një kamp në vendin tonë, në Shëngjin. Konkretisht, bëhet fjalë për një marrëveshje e cila do të zgjas 5 vite, por që mund të jetë një marrëveshje e rinovueshme. Kjo marrëveshje përkthehet në një vlerë monetare prej 16.5 milion euro, një shumë kjo që do të zgjat kur do fat si fillim për të mirëmbajtur kampin, të gjithë refugjatët dhe më pas si do të procedohet, po edhe stafin italian që do të zhvendoset në vendin tonë. Shumë është kontestuar një marrëveshje e tillë, po pyetja ime është, ku të shërben kjo marrëveshje? Po kjo marrëveshje u pranua edhe nga kryeministria Meloni edhe nga kryeministri Rama se i shërben Italisë. Pra është një gjest solidariteti nga ana e shtetit shqiptar me Italinë, e cila ka problemet pa numërta me refugjatët, me imigrantët e paligjshëm që vinë në përmjet detit me zde në brigjet e saj. Pra në këtë kuptim, a kjo i shërben Italisë. Tani ne duhet të shtrojmë dhe me drejt kanë gjallë shqetësim të madhë edhe në Shqipërinë, shoqërinë shqiptare, në opozitën shqiptare, por edhe në Itali, në mediat italiane, në opozitën italiane dhe në shumë segmente të rëndësishme të shoqërisë italiane. Dhe duhet parë pse ky shqetësim. Ky shqetësim vjen sepse nuk është në përputhje me ligjet europiane. Po të kemi të trasim kujtesës, jo më shumë se një vit, më pak se një vit ka, kur një marveshje t'il e bëri Britania e Madhe me Ruandën në Mosgaboj, dhe gjukata italiane, më falë një gjukata britanike, erzoj si marveshje. Sepse emigrantët që në bashkimi europian, si edhe karta universale drejtave të njeriut, por bashkimi europian ka ligje shumë të serioze lidhur me trajtimin e emigrantëve. Nuk mund është të atë devijosh destinacionin kështu pa një vendim gjukatave italiane, sepse ata drejtohen drejt Italisë, pra ka procedura ligjore shumë strikte për të trajtuar emigrantët në mënyrë humane. Ky lloj internimi që qeveria italiane përpiqet t'ju bëjnë këtë rast dhe që qeveria shqiptare e ndihmon t'ua bëjë këtë internim, i bie ndesh këtij ligji që është një drejtë universale. Unë jam i sigurt se jo vetëm Bashkimi Evropian, siç e tha Soreka, po shqyrtohet, po analizohet marrëveshja, jo vetëm Bashkimi Evropian, por edhe komisariati për refugjatët i OKB-s do të reagoj shumë shprejt pa llogarit agjensit apo shoqatat e ndryshme ndërkombëtare që merren me emigrantët. Do të ketë një ortek reagimesh.
Tani, zonë Soreka, me shumë se ju e përmëndot, ditë në sotme, ka folur dhe ka thënë se kjo marveshje ka më shumë vlerë politike se sa ligjore, ka thënë ai. Po nga ana tjetër, kemi ndjekur edhe kryeministrin Rama, e cili ka thënë që është minimumi që ne mund të bëjmë ndaj shtetit italian. Pra kemi dy deklarata të cilat nuk prekin thelbin. Soreka thotë është politike, po jo ligjore. Por Soreka, unë e kam mik, Soreka është një prokuror i famshëm në Itali para se të merrej me diplomaci. Dhe e di shumë mirë se në shtetin e së drejtës prevalon ligji dhe jo politika. Pra në qoftë se kjo është një marrëveshje kryesisht politike dhe pak juridike, Soreka i ka heq themelin një marrëveshje që tjetë e pranushme me aspiratat europiane të shtetit shqiptar. Ndërsa Rama flet e vendos përgjigjen e tij në aspekt moral. Po morali nuk është juridik. Moral, tha, po i gjendemi aty. Okay. Pra, duke e vendos në aspektin moral, që mund të themi edhe politik sigurisht, ai është kryeministër dhe bën politik, por duke e vendos përgjigjen në aspektin moral, përsëri nuk i ka dhënë një përligje, sepse kjo duhet përligjur në radhë parë në mënyrë ligjore, në mënyrë kushtetuese, pastaj vjen morali, është i mirë apo i keq, por ligji është i pari kryesori, qoftë në nivel nacional, qoftë në nivel internacional, ndërkombëtar. Zotë Mustafaj, sigurisht e kuptuam dhe është thënë, sikundër ju e thatë nga Gjorgja Meloni, se i shërben shtetit italian kjo marrëveshje dhe Shqipërisë as pak, po a duhej të konsultohej kryeministri Rama më parë për këtë marrëveshje të nënshkruar dhe pastaj çfarë pasojë është negative i sjell kjo për vendin, tani që është nënshkruar? Kryeministri e ka të agrin edhe të mos konsultohet. Ai prandaj është aty. Po dakord, po mandat, flasim për shtetin mandat, shqiptar, po flasim për një tokë shqiptare, marrveshja, po flasim për vendin tonë. Dakord, pra është, do ishte mirë po të konsultohej, por nuk është i detyruar. Sepse marrveshja ka një pas marrveshje, pastaj marrveshja vjen në parlament dhe atë çka ai nuk e ka bë në konsultime konsumohet në parlament, në komisionin parlamentar dhe në seancë plenare. Pra, defekti kryesor në këtë rast, sipas meje, nuk është u konsultua apo jo kryeministri Berisha. Defekti kryesor është e ka përgatitur kryeministri Shqipërinë për ta përballuar një marrveshje tillë. Dhe unë them jo, sepse atja nuk do vinë 3.000 veta në muaj, dhe do jenë të ndryshushëm si pas marveshjet, por këto loj marveshjes asnjëherë nuk kanë saksi zbatimi, ka gjithmonë te kalime, varet nga fluksi i emigrantve që do vinë drejt Lampedusa, drejt brigjeve italiane. Por, kjo marveshje nuk ka të zgjidhur me ligje disa probleme themelore. Problemi, flasim gjithnjë në aspektin juridik dhe komplikacionet që do ketë shteti shqiptar në vazhdim. Në këto lloj qendrash kanë një prezencë të zhvilluar të krimit. Si do dënohen këta njerëz? Legjislacioni shqiptar, cili do jetë veprimi legjislacioni shqiptar brenda asaj qendre? Me çfarë ligjesh? Dhe ku do t'i çoshti ata që do dënojnë, ata theren, ata vjedhin njëri tjetrin, ata rrifen, ata bëjnë gjitha sepse janë njerëz të dëshpëruar, ti nuk po vinë në kavalishens. Po shkojnë, nuk po vinë në një kamp pushimi. Ata janë njerëz të dëshpëruar dhe dëshpërimi shoqërohet gjithmonë me kriminalitet shumë zhvilluar. Pra, problemi i parë do jetë çfarë legjislacioni do t'i trajtojë kriminalitetin që vin nga ata. I dyti është, ne kemi sot në Shqipëri rreth një policë si mesatare, një punojës policie, njëri me uniform për diku 200 shqiptarë. Këta do të shkojnë atje te kampi pastaj. Tani, ata në 3.000 do duhen të ketë një policë për 3. Ka marë policia jonë, ka buxhetet e nevojshme dhe kapacitetet njerëzore, burimet njerëzore të nevojshme për ta përballuar këtë gjë. E treta, një nga destinacionet më të rëndësishme turistike në Shqipëri e Shëngjini. Harrojeni, turizmi do vdes. Askush nuk shkon të kaloj pushimet në një vend të till, ku do ketë një dyndje për qëndrim të till të emigrantëve të palishëm. E katërta, pse vetëm burra? E kupton se çdo të thotë një kolektiv
i di një masë të tillë burrash, domethënë, do të jetë mersisht e vështirë për të përballuar bashkëtesën e burrave, domethënë në të mbledhur jo me dëshirën e tyre, sepse burra janë edhe në ushtri shumica. Por kanë një disiplinë tjetër, një përgatitje mendore tjetër, kanë të ndarë nga familja, kështu kurse, që psikologjikisht kanë gjithë. Ata do të jenë të shkëputur në mënyrë brutale sepse ata shumë vinë me familjet. Do i shkëpusin burrin, gruan dhe fëmijët do ja lënë Itali, do i shkëpusin burrin, do vinë ta mbyllin këtu. Pra ka një mori problemesh të cilat janë probleme reale dhe për këto probleme ne nuk e dëgjojmë kryeministrin të flas, nuk dëgjojmë ministrin e brendshëm të flas, nuk dëgjojmë asnjë nga qeveria të flas të thojë çfarë përgatitjesh ka bërë Shqipëria për ta përballuar këtë gjë. Çka mua më si vëzhgues i jashtëm më çon në përfundimin se është një improvizim disa javor. I lindur, i pjell në kokën e Ramës dhe si pas një kërkeset Melonit, kjo është një hipotezë që përbëjun, dhe që pastaj në vazhdim konkluduat me një protokoll marveshje. Dekor, flasim pak për raportin e Komisionit Europian. Kjo çështje është goxha e rëndësishme në fakt, po nuk kemi shumë kohë, kështu që ndalemi pak tek raporti i Komisionit Europian. Një raport ky i cili ka nxjerrë në pap disa problematika që duket se dalin gjithmonë në raport. Situata edhe skema politike goxha e polarizuar e ka evidentuar raporti dhe po ashtu korrupsioni, një nga pikat më të rëndësishme dhe një nga problemet më madhore që ne kemi, edhe pse ka disa përparime edhe në këto që kemi parë ndaj institucionit të spakut, po prap flasim për një korrupsion masiv në të gjitha fushat. Kjo është evidentuar në raportin e Komisionit Europian. Keni një koment për këtë, zoti Mustafaj? Po, ju thatë thelbin në kësa, janë probleme të përsëritura. Pra, fakti që janë probleme të përsëritura është sintezë e shqetësimit kryesor. Një qeveri e përgjegjshme, një klasë politike me institucionet të përgjegjshme, nuk përsërit gabimet pafundësisht. Ne kemi, ka një vit e gjysëm që është marrë vendimi për çelin e negociatave me Bashkimin Evropian dhe ende nuk është prek kapitulli i parë, pas një viti e gjysëm. Pra, kjo do të thotë që pikrisht përsëritja e këtyre problemeve, korrupsioni, krimi organizuar, mungesa e funksionimit të shtetit, që flitet aty, mungesa e standardit në zgjedhje, sepse u përmend përdorimi në raport përmendet përdorimi fushat i fondeve publike, i administratës publike e tjerë në fushat. Përmenda thelbin e gjës për arsye të kohës, po. Po, përsëritjes janë përsëritur edhe kjo përdorimi i fondeve publike dhe i administratës publike është përsëritur edhe para një viti, edhe para një viti, edhe para një viti. Pra, përsëritja e këtyre është dëshpëruese sepse tregon një qeveri të pa përgjegjshme dhe të pa aftë për të zgjidhur këto problem. Për çfarë shërbejnë këto raporte? Këto raporte shërbejnë për të thënë klasë politike, drejtuesve të institucioneve, qeverisë në mënyrë të veçantë, që është përgjegjësia kryesore se i keni këto probleme, pra vitin tjetër nuk duhet t'i keni. Këta është në fakt tutje ne ndodhe ku. Dekord, shpresojmë që kemi një lloj reagimi në fakt, kemi edhe një lloj mirë kuptimi me spalve, opozitës dhe majorancës, dhe jo si ato pame që pame dhe ditë nësot me në parlament, ty muë se situatë sërisht kaotike brënda saj. Duket se opozita po mundohet të gjej rrugën në mënyrë që të dëgjohet në parlament, po e vështirë për të. 6 projekt ligje janë rëzuar ditë nësot me nga majoranca në parlament, edhe pse mes kaosit edhe situatës vështirë. Zotë Mustafaj, cilë është komentimi juaj në lidhje me këtë situatë problematike në fakt, ku duket se është paralajmëruar edhe nga opozita se nuk do të ketë një jetë parlamentare të qetë si më parë, nuk do të ketë më komisione të qeta si më parë? Por ne folëm përmendëm, kur folëm për atë qendrën e pritjes, ose qendrat e pritjes së emigrantëve, folëm për njerëz dëshpëruar. Për mua, për kjo formë proteste, ky agravim i protestës nga ana e opozitës, është shprehje e dëshpërimit saj për ballë një qeveri e cila nuk ka vesh për ta dëgjuar opozitën. Janë 5 komisione që janë propozu dhe që janë hedhë poshtë që është një drejt
kushtetuese e shkruar. Dhe sot Taulan Balla përmend, tha pse nuk e çojnë gjykat kushtetuese. Spekulim. Është çuar para 2 vjeç në një rast analog kur i refuzohej opozitës ngritja e një komisioni hetimor dhe gjykata kushtetuese e shprehur dhe ka thënë në mënyrë taksative se nuk mund t'i refuzohet opozitës e kërkesa për të bënë një komision hetimor. Pra në këtë rast gjykata kushtetuese nuk mblidhet dy herë për të njëjtën çështje. Krijon precedentin, jurisdiksion, jurisprudenca i njeh shumë mirë këto raste. Pra, por janë unë mora vesh sot janë edhe 31 iniciativa ligjore të cilat me kushtetut nuk është e detyrueshme ti marr në konsiderat të gjitha majoranca, por është e detyrueshme ti shqyrtoj, pra ti çoj në komisione, ti deri në seancë plenare, pastaj seanca plenare mund të jetë. Problemi, çfarë pengon majorancën që të lejoj opozitën për këtë të drejtë kushtetuese në fund ditës për këto komisione hetimore që janë e drejtë e tyre? Po, unë po besoj se e pengon koncepti demokratik. Nuk është një majorancë, nuk është një kryeministër që beson të demokracia dhe i shërben demokracisë. Për të opozita është një barë në përkëm, që mund si t'ja shkel, t'ja shtyp kokën, dhe ta heq qafe. Nuk ka një pengesë objektive. Dëgjoj unë në për media, analistë ndryshëm, njerëz serios, që flasin për nevojën e negocimit ndërkombëtar midis opozitës dhe majorancës. Tani, kjo ka pas raste që në Shqipëri, unë vetë kam qenë pjesëmarrës në negociata kur në 2001-shin për shembull pas zgjedhjeve kur Partia Demokratike e bojkotoi parlamentin për shkak të atij fenomenit, ju keni qenë në vogël, por ka për shkak të atij fenomenit dushku që u quajt kur një zonë elektorale prodhoi 10-12 deputet që ishte një manipulim. Por në këtë rast nuk ka nevojë fare, shumë e thjeshtë zgjidhja. Mjafton që majoranca të marrë parasysh të drejtat kushtetuese të parlamentarëve opozitar. Kaq, nuk ka nevojë për asnjë negocim. Çfarë do të, pse do shkojë negociatori huaj? Ti thoj që ju keni kërku 5, po ja t'ju japin këta 3, pra më shumë se 50. Pra nuk ka vullnet, ta quajmë. Nuk ka thjesht vullnet. Kush fiton në gjithë këtë histori, majoranca apo opozita? Kush merr më shumë kredite nga gjithë ky kaos i krijuar? Kryeministri Rama, i cili i tregon edhe botës, edhe ndërkombëtarëve që kjo është opozita që un kam, apo humbet në këtë rast kryeministri Rama sepse nuk edhe majoranca në vetvete sepse nuk po i kushton rëndësinë e duhur opozitës dhe nuk po i lëshon edhe pesë, kështu është përfolur që duhet i. Tani sa për ndërkombëtarët, un besoj se në këtë rast humbet kryeministri Rama, sepse ata janë njerëz që bëjnë raporte, siç e pam edhe te raporti i Komisionit Evropian, Progress raporti i Komisionit Evropian për cilin sapo folëm, ata bëjnë raporte mbi faktet dhe mbi ligjet. Dhe nuk bëjnë mbi emocionet. Por se kush fiton apo kush humbet, këtë ne duhet ta shohim në raport me shoqërinë shqiptare. A fiton shoqëria shqiptare nga një sjellje e tillë e majorancës që dhunon të drejtat kushtetuese të parlamentarëve që i ka zgjedhë kjo shoqëri, ky opinion publik apo jo? Dhe sa e ndjeshme është kjo nëse thotë jo, nuk duhen shkelur. Pra në këtë kuptim unë besoj se kjo këmbgulje i shërben lirisë, kjo këmbgulje nga ana opozisë i shërben lirisë, i shërben parimeve demokratike mbi të cilat mbështetet një shoqëri si e jona që aspiron të shkojnë në Bashkimin Evropian. Se kush fiton, unë nuk kam shumë besim personalisht tek analizat reale të opinionit publik dhe qytetarit shqiptar. Zoti Mustafaj, kënaqësi të të kisha në studio në këtë bisedë. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, kemi ardhur në fund të rubrikës Opinione dhe për sot. Faleminderit që na ndoqët.